Edhe këtë vit, për blerjen e librave shkollor po përdoret e njëjta praktikë. Ministria e Arsimit vendosi që për furnizim e librave të nxënësve të subvencionohen prindërit e tyre. Unë pres që nesër kur hapet platforma edhe kur japim të dhënat, prindërit kanë më apliku në afatin më të shkurtë të mundshëm dhe në kohë përpara fillimit të vitit shkollor të bëhet dispozitimi i mjeteve. Megjithatë, nuk dihet akoma as kosto e përgjithshme dhe as çmimi i librave. Ne kemi takim me shtëpitë botuese të cilat do të obligohen që të publikojnë gjitha çmimet. Ne nuk mundemi të predikojmë për kosto përderisa nuk e kemi çmimet përfundimtare të shtëpive botuese me të cilat kemi takim. Por për zbashku nuk paraqet problem kjo çështje, nëse ministria furnizon në kohë nxënësit me libra. Nëse Ministria e Arsimit është konsultuar me Këshillin e Prindërit edhe me drejtorinë komunale dhe të tjera dhe kanë vlerësuar që koha është e mjaftueshme që nga dita e nesërme me fillue më pajis me libra dhe dy shtatori i gjonë nxënësit me libra, për neve është në rregull. Televizioni ka tentuar të kontaktoj dhe Këshillin e Prindërve të Kosovës, por të njëjtët nuk janë përgjigjur. E për këtë çështje të shqetësuar janë shprehur Asociacioni Komunave të Kosovës. Drejtorët komunal të arsimit shprehen brengën që me një shtator nxënësit nuk do të kenë të gjitha librat shkollor, bazuar në kohën e shkurt në dispozicion, deri me një shtator dhe praktikën e vitit e kaluar, ka pasur kërkesa nga drejtorët komunal bazuar në përvojat e tyre, që procesi i shpërndarjes së teksteve mësimore të bëhet duke i dërguar drejt për drejt në përshkolla sepse mashti poseton të gjitha informatat për numrin e nxënësve për secilën shkollë. Nga subvencionimi për tekstet dhe mjetet shkollore, pritet të përfitojnë 218.689 nxënës, ku përfshihen edhe 5 vjeçarët që janë regjistruar në klasën e parë.